Professor Locatelli. Kryeministri italian Mario Draghi e cilësoi presidentin turk Erdogan një diktator pas funksionimit të qëllimshëm apo jo të protokollit, ku presidentja e Komisionit Evropian Ursula von der Leyen gjatë vizitës në Ankara u la më një anë, duke mos u ftuar të ulej në karrike së bashku me Erdogan e kreun e Këshillit Evropian Charles Michel. Presidentja ul më vete në divanin që ndodhej aty pranë. Kjo çështje protokollare tashmë po diskutohet gjerësisht në Bruksel, e po një jetë ndryshe edhe si Sofa Gate. Absolutisht nuk pajtohem me sjelljen e Erdogan ndaj presidentes von der Leyen. Unë mendoj se nuk ishte sjellje përshtatshme dhe më erdhi shumë keq për poshtërimin që duhej të vuante von der Leyen. Me këtë sjellje le t'i cilësojmë ata për atë çka janë në të vërtetë diktator, me të cilët megjithatë dikush duhet të bashkëpunoj, duhet të jesh i sinqert ku shpreh opinione dhe mendime të ndryshme. Për atë që ndodhi në Ankara, Turqia këmbgulse u aplikuan të gjitha kërkesat protokollare të Bashkimit Evropian. E pas reagimit të kryeministit Draghi, Turqia thirrje ambasadorin italian në Ankara dhe ministri jashtëm turk në një postim në Twitter kritikoi Mario Draghin, që e cilësoi presidentin Erdogan një diktator. Ne dënojmë me forcë retorikën e papranueshme populiste të kryeministrit italian Draghi dhe deklaratat e tij të shëmtuara dhe të rrepta për presidentin ton. Edhe kreu i Këshillit Evropian Charles Michel u kritikua për sjelljen e tij në momentet kur duhej të uleshin, por falja e tij u mirëprit nga Komisioni Evropian.